Për momentin, si që përshifët edhe nga filmimet juja, jemi të ju marrë me specin e biberit Besiona, cili kemi kontraktuale me kompaninën NS Impact, i cili e banë përponimin e këtina në biberit të kuq, i cili shqitet për tregun e bashkimit Europian dhe tregun lokal në Kosovës. Ananasi neve përveç kontratës në bjene dhe farën, dhe kjo është farë specifike për kompaninë Ananas, dhe këtë farën është përëndajmë të Sicili Farmerë. Sicili Farmerë kultivon fidanin vetë, në përletën në zeta, si që thuhet, në muin fundi marsit fillimi prilit, dhe në fusht hapër del kjo dikun ka mesi i muit maj dhe fillimi i muit mars. Dhe nga i moment, mësë në kretë procese teknologjike dhe fiziologjike kryen, deri në momentin kur tash në këtë kohë, kur edhe jemi në muin shtator, ku bëhet vjelja aktina. Vjelja akti varietet është vetëm i skuqur kështu, i ka karakteristikat tjetë i kuq, sepse përdohet sistem edhe përpar për biber, janë të kultivuar rreth 20 hektarë, edhe viteve të kaluna tash jemi fillim, dhe vetëm është fillimi, mirë po në vitet më parë kemi dërgu të ananas e peksin nga 400-570 ton spec të kuq për përponim. Bizneset me erëzën sot vinë një cep tjetër të Kosovës në qytetin e Besianës. Sot jemi këto në fabrikën Ananas Impact, nga ku do të ndjekim linjën e prodhimit të specit të kuq të bluar Besiana. Për momentin jemi në procesin e thorjes së specit të varietetit Besiona. Tu mund ta shihojmë pasi që grumbullohet specit në përfusha të kontraktuara me fermer nga ona e kompanisë, grumbullohet, sillet, dërgohet në fabrikën tonë dhe pastaj fillon procesi i thorjes. Procesi i thorjes të specit Besiona është pas pari grumbullohet, sillet këtu, pastaj dërgohet në pastruesin e specit, ku bëhet në pastrimin e temperaturë të kërët 50 gradë Celsius. Pas ta i për një sprej wash, dhe pas sprej wash i targohet pa pastërtit e specit dhe fillon procesi i grimcimit. Betit e specit Besiona janë që përdohet vetëm për krijimin e specit kusht bluar Besiona, dhe nuk mund të përdohet në përkuzhina apo gjërat të ndryshme që mund të përdohet lojet të ndryshme të specit. Poza e dytë është selektimi i specit që bëhet nga unë e dy personave që janë të angazhum në atë punë, dhe pastaj pas selekcionimit bëhet grimcimi i specit, motja në përsita dhe kutja në those. Foza e tanishme është foza e selekcionimit të specit, si që mund të shqirë bëjt selekcionimi specit, ljargimi specve të dëmtuar dhe atyre që janë ma të veqët. Gjithë speca duhet të akhenë gjyrën e kuqe, pasi që edhe vetë biberi është të kushë. Më thangë të bëjt vesh klasifikimi? Duhet bëjt klasifikimi specit. Pas ta i vazhdojnë anë grimcimin e specit, që mund si që mund të shqirë bëjt grimcimi specit, dhe vazhdojnë bëjt motja e se cilës blok që i themi ne dhe putja në përshire.
pas klasifikimit dhe grimcimit specit, atëre specit bëhet motja dhe me otja se peshqimi i sojna në mënyrë të sakt, dikëve pej 20-25 kg për se cilë flok, ku se cilë flok vendosit pastaj në palet, në palet. Vendosit në paleta, atëre fillon procesi shtyrës dhe futjes në thosën. Të kontrolleri i thosës, ku mund të shumë se gjithë qka është në mënyrë automatike, ku të regon e dhe temperaturën brenda thosës, ku e kemë 68 gradë për pjesën e anën së majtë, dhe për pjesën anën së gjatë e kemë dikën 70 gradë Celsius, brenda thosës. Gjithë qka është në mënyrë automatike, gjithë qka kontrolluat nga software kompjuterik, nga kështia e ojrit, shqyria e paletës nga brenda në pjesën tjetër, gjithë qka është në mënyrë automatike. Procesi thorjes së specit është proces për shembull brenda furrës gjinde dikun rreth 12 paleta dhe krijohet proces dikun rreth pas çdo 20 minuta dhe një paletë hyn një tjetër. Fillimisht kur bëhet mbushja e furrës do të dikun presim prej 8 deri në 10 orë të filloj procesi i thorjes, pastaj bëhet një lloj zinxhiri i thorjes. Çdo 20 minuta nxirret një paletë vendoset tjetra se krijohet një cilëj sistemi. Këtu jena për momentin e procesin final të thorjes, ku bëhet kontrollimi i specit në flokat ta më në shtu i therët, bëhet largimi tina nga flokat dhe vendosja në për fos apo në përqese. Një palet si shiet përbon diku për apërsisht 550 dhe 600 kg 5 gjokë, dërsa pasi që për tërja diku 100-150 kg. Së mund të temë saksisht e sot dhe vorën pilloj specit. Pas sojna fillon procesi i prodhimit dhe i përpunimit. Tash jemi në procesin e përpunimit, pasi që mbaroi foza e prodhimit të specit, këtu jemi në fozën e përpunimit të specit. Këtu bëhet mbushja e specit nga pjesa e thorsës dhe fillon grimcimi i specit në dy foza. Bëhet grimcimi në dy foza, fozën e parë dhe fozën e dytë, pas fozës parë bëhet ftopja dhe pastaj fozën e dytë bëhet përsëri grimcimi. Gjitha materialet, gjitha makineritë që përdoren në fabrikën duhen janë të certifikuara nga ana e ushqimit. Dhe mund të shohim e procesin se si vazhden tutje. Këtu bëhet edhe një lloj klasifikimi, pasi ka përfundu klasifikimi ma, po ndo një mbetje vogël bëhet edhe klasifikimi, plus është e veçantë se është edhe me metal detektor, do me thonë mbetjet me metalit largue në onë të soj makinerie. Vazhdojna me kitë pjesën ne, ku këtu bëhet mas por i grimcimi i por, pos tuba, sepse gjithë sistemi është sistemi mbyllur dhe është i përbër nga material inox për shkak të ndryshkut ose gjërave të tjera që mund t'i ketë. Bëhet bordja në tës, pas tues bëhet grimcimi për sëri.
Pas procesit të rgjimcimit jemi në fazën e bluarjes së specit. Kjo është e veçanta e fabrikës tonë që bluarjen e specit e bojmë on të mullinjëve. Kapaciteti mullinjë është dikur rrës 2 tëmë brenda 8 duarve bluarjet të specit. Mas të i fazë vazhdojmë faza e bordjes së specit në on të ojrit dhe vazhdojmë tek sitja e specit apo të darja e specit nga gripsat më të mëlloja. Kjo është pjesa e sitjes, është shumë interesante pasi që për pjesën e hapur me bëhet largimi i mbjetjeve më të mëdha, ndërsa në pjesën e poshtme bëhet seleksionimi i specit të bluar, tamë që vazhdon në procesin final. Kjo pjesa që ka dalë poshtë vjen në këtë pjesën këtu. Gjitha pajisjet tona janë të përbëra nga metal detektor, domethënë këtu mund të shihet se si është i montuar metal detektori pasi që bën ngrirjen e metaleve. Sepse kur që bëjmë bluarjen aty kanë përbërje material metali dhe për atë arsye janë të gjitha të sistemuara me antimetal. Metal detektor ose siç mund të thënë. Kto bëhet paketimi në thosllë dhe pastaj fillon procesi i paketimit në çese të ndryshme 1 kg, 500 gram apo lloje të ndryshme të paketimit. Këtu jemi në fazën e paketimit të specit të kuq. Paketimi i specit bëhet në paketime të ndryshme, 100 gram, 200 gram, 500 gram, 1 kg. Edhe për paketimet për lloje të ndryshme të vivet, se kemi edhe specin e kuq të shtypur, i cili përfundon te grimcimi atë dhe pastaj bëhet paketimi i saj. Forca prodhuese kësaj makinerie është diku rreth 15.000 deri 16.000 copa kese për një ndrim të tërsh. Ne si për fabrik i japim përparësi që mund sa më shumë të bashkëpunoj me prodhime vendore. Amballazh furnizohemi nga fabrika amballazhet në Gjilan, Fleksograd, për gjitha llojet e amballazhit. Vigan, përveç specit shtypon edhe specit blum, që është edhe më tregove dhe i tash, Ananas Impex, a bën edhe prodhimet produkteve tjera? Ananas Impex ka një gamë të qirë të prodhimit të produkteve, kemi përmbi 20 produkte që bëjmë prodhimin e tyre, dhe në veçanti tash të fundi, kujse kemi bërë një vjet në treg që bëjmë prodhimin edhe të supave, të melmesave, të sojcave të ndryshme. Përafërsisht kemi dikun dhe 10 makineri që bëjmë paketimin e qërave të ndryshme. Këtu në fillim kemi paketueset e specit të kuq,
Dhe të paketuesja këtu bën paketimin e melmesave vegiona, ndërsa ajo paketuesja atje bën paketimin e supave bonafide dhe solcave bonafide. Të kjo makineria është duaj se njëjtë në bazë të makinerisë së specit të kujtë të bluar, ajo që është interesante është e makineria e paketuese e solcave dhe supave, që ka një prodhimtari bajagit të modhe, ku për një dit, për një ndrim të tërë është bëtë paketimi dikon rreth 20.000 cupave, supa ose solca në ditë. Kompania jonë është kotra diti kënë rrëth 90 vite. Këtë biznes e ka njësë gjyshë jonë. Unë jam brezi tretë që e punojna në këtë prodhim. Tërin vitin 99, zakonisht produkte tona i këna plasune për tregjet ndryshme të Kosovës o të rajonit. Dërsta pas vitit 99, kemi fillu komplet. Industria apo fabrika ka qenë e djegë, ne dëmtu me gjatë luftës të fundit. Në vitin 2000 kemi arrit të implementojmë pajisjet edhe makinerit dhe kemi kriju brendin dhe paketimin tonë në emrin Besiana. Pak më ka bo përshqypi emri Ananas Impex, pse ka këtë emri? Emri Ananas Impex datën që nga viti 1974, kur gjyshi e ka hopë dyqanin e parë, pavarën në Pëdujev, i cili e ka pas emnin Ananas. Dhe prej asoj kohë, dhe me thonë, edhe njerëzit, edhe konsumatorës që kemi pas në borë Kosovën, në ka njohë si emër edhe si kompani që mirëmi me prodhimin e biberit edhe të pëmë dhe perime. Interu më tha që keni njësë shumë herët me prodhem. Am të regonë, a ka qenë e vështirë më ardhe dhe këtu ku jeni sot edhe është vështirë me investu në Kosovë? Ne kemi fillu, të më thonë, dykon vitin 2009, me të vërtet ka qenë shumë vështirë, për shkasë edhe të situatës edhe të investime që kanë, në ka dashë në mi bo për shkasë dëmtimeve. Kemi fillu me sasia dvogla, me një rjetë një grupë dvogel konsumatorëve, atë sa në kam përkra. Vështërësit kanë qenë gjithanshme se kanë mungu politikat e mira fiskale, ka mungu edhe përkraja institucionale, qeverisë e shtete dhe komunale, gjitha. Mirë po me kalim në kohës të musu dërzu, të tentu mi bo balë gjitha këtë në sfida dhe vështërësive, ja kemi arri që t'i kaluaj me sukses. Sa prodhues të biberit janë në Kosovët? Prodhues biberit në Kosovë, lojt tilë nuk ka, dhe thotë që prej fermeret, prej kultivimet, të tharja, të përpunimet, paketimin nuk ka t'il. Ka që jem paketus, po prodhus nuk ka. Jemi e vetë një fabrikë e biberin në Kosovë që operojmë në këtë sektor. Am të regon pak për numërin e punëtorve edhe për hapsirat ku jemi? Kompania jonë ka 52 punëtorë, të regullt, ka para përsesh 5-60 punëtorë që janë sezonal që angazhohen për në sektorin e përpunimit dhe grumbullimit specit, dërsa i kemi edhe kontraktum bidbëshin fermer gjdo vetë që e kultivojnë e marin dhe kultivojnë farën e specit që është varitet i veçantë për biberin.
Am të regon pak të lutëm edhe për kapacitetet që ati keni, sa prodhoni, sa del prodhen për i kësaj fabrike? Po, kapacitetet dhe pajiset që na i korespondojmë janë të mjaftushme për tregun edhe për kërkesat që momentalisht i kena. Të kapaciteti i prodhimit janë ofër 1000 tona, që është kapaciteti i prodhimit. Inderu ma më të regon pak për shtrirjen treg, ku mundemi me gjithë produktet firmës t'juj? Produktet tona janë shtrim për t'uj se në gjithë Kosovën, është plastimi shumë i mire, distribuimi është shumë i përsos në atë aspektin e shtrirjes produktet, gjithashtu na eksportojmë Shqipëri, në Maqedoni, Gjermani, Zvicar, eksportojna në Suedi, dërsa ata eksportojnë në vendet skandinave. Prej distributori tonë që është Suedia, e më shpërndonë në shumicën në vendet skandinave, e shpërndonë edhe në Londër. Suksesi apo e reja me fundit është kemi arritë dhe kemi eksportu edhe në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Me atë sa e pash, keni lidhjet ngushtë me prodhues tjerë vendorë, edhe po më intereson kjo lidhje, kjo bashkëpunim cilin e keni. Sa jepni për parësi prodhime vendore, pasi që dhe ju vetë jeni i tillë? Po, është shumë e vërtet, kjo pyetje shumë e qëllume. Na, zakonisht, gjithë lëndën e parë, prioritet i dhojna prodhuesve vendorë. Nëse atë nuk gjejna, ose s'ka mundësi me bëmë vend, atëherë vazhdojna në rajon. Për shembull, ambalazhin, këto paketimet e kartonit, materialin reklamus që kena, lëndën e parë perimet, zakonisht për stupa dhe për mëlmesa që na duhet shumica janë dë vendit. Bashkëpunimi është shumë i mirë se po krijohen edhe lidhje dhe zinxhire ndryshme, se tani njëri tjetrit po kena mundësi edhe mi ofru bashkëpunim, po edhe për krajën në kohën ose në situata ndryshme. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Tradita e të parëve sot mbahet gjallë përmes teknologjisë më moderne. Prodhime shumë cilësore, të cilat mund t'i gjejmë jo vetëm në Kosovë, por edhe në shumë vende të tjera të botës. Konsumo produkte vendore e ne shihemi bashkë javën e ardhshme.